Për shumë banor të huaj, qëndrimi i përhershëm mund të sjellë shumë përfitime në jetën e përditshme në Zvicër dhe përfundimisht ju hap rrugën drejt në shtetësisë zvicerane. Ky është një udhëzues hapas hapi për gjurmimin e shpejt të vendbanimit tuaj të përhershëm zviceran. Nëse dëshironi të qëndroni për gjithmonë në Zvicër ose do të zhvendoseni në shtëpi në një moment, qëndrimi i përhershëm mund t'i bëjë gjërat shumë më të lehta. Leja C, shtetas të huaj të vendosur, u jepet zakonisht shtetasve të BE-s dhe EFTA-s pas një periudhe 5 vjeçare në Zvicër. Për të gjithë banorët e tjerë të huaj me përjashtim të shtetasve amerikan dhe kanadez, rezidenca e përhershme është e disponueshme vetëm pasi të keni jetuar në Zvicër për 10 vjet të ndërprera. Kjo mund të duket si një shtrirje e gjatë, megjithatë banorët që janë në gjendje të dëshmojnë se janë integruar me sukses dhe përmbushin kërkesat e nevojshme, janë në gjendje ta përshpejtojnë procesin dhe ta aplikojnë për një leje të hershme C pas 5 vjetësh. Leja ofron shumë përfitime veçanërisht për ata që kanë plane të qëndrojnë në Zvicër. Për një, ju duhet vetëm të rinovoni lejen tuaj çdo 5 vjet, shkruan dhe local. Ju gjithashtu mund të ngrini lejen tuaj C nëse lëvizni jashtë vendit, ndryshoni punë dhe jetoni në çdo kanton pa kufizime. Me këtë leje nuk keni nevojë të kërkoni leje kur blini pronë. Megjithatë nuk ju jep të drejtën për të votuar në nivel federal. E rëndësishme të theksohet këtu është se u takon aplikantëve që në mënyrë proaktive të kërkojnë vetëm një leje C. Banorët e huaj mund të kërkojnë këtë në formularet e rinovimit të lejes B ose duke pyetur drejt për drejt autoritetet e kantonit. Përsa i përket dokumentacionit, një avokat zvicerani i imigracionit mund të ndihmojë në këtë hap. Aplikantët duhet të presin që të marrin një përgjigje të parë pas 3 deri në 4 javësh, sipas Adrian Tysher, kreu i shërbimeve globale të punësimit dhe imigracionit në KPMG. Megjithatë, procesi i përgjithshëm nuk duhet të zgjasë më shumë se 3 muaj dhe autoriteti duhet të japë në mënyrë proaktive reagime në rast të mungesës së dokumenteve ose informacioneve. Sa i rëndësishëm është integrimi? Integrimi është sot elementi i kyç mbi vitet e nevojshme të qëndrimit të rregull dhe të pandërprer me leje B, thekson Ara Saumelian, kreu i imigracionit në PVC. Në të vërtetë që nga viti 2018 Zvicra ka futur kriteret e integrimit në ligjin e saj kombëtar të huaj. Ky ndryshim është pasojë e votimit të famshëm të qytetarëve zviceran që ndodhi në vitin 2014 kundër emigracionit masiv. Faktorët që bie nën këtë ombrell të integrimit të suksesshëm mund të përfshijnë respektimin e sigurisë dhe rendit publik, respektimin e vlerave të kushtetutës federale dhe mosmbështetje në mirëqenien sociale. Ekspertët theksuan gjithashtu rëndësinë e bashkëngjitjes së një letre motivimi që përfshin përfshirjen e detajuar në klubet lokale sportive ose kulturore, shoqatat ose punën bullnetare. Kur bëhet fjalë për pjesëmarrje në jetën ekonomike, një situatë qëndrueshme punësimi është thelbësore. Nuk mund të aplikoni nëse e gjeni veten të papunë dhe merrni përfitime papunësie, pasi nuk jeni të kualifikuar si të integruar mirë në ekonominë lokale, thot Alexa Mosaz, specialiste e imigracionit në Legal Expat Switzerland. Nëse jeni i vetëpunësuar, duhet të jeni në gjendje të demonstroni se kompania juaj po kontribuon në ekonominë lokale, duke ofruar një kopje të ekstraktit të regjistrit tregtar dhe bilancin më të fundit. Duhet të bashkohet gjithashtu një plan i shkurtër biznesi që detajon natyrën e biznesit me parashikimin e të ardhurave gjatë 3 viteve të ardhshme. Ajo gjithashtu shton se pretendimi i përfitimeve të papunësisë në të kaluarën nuk do të ndikonte në aplikim. Cilat aftësi gjuhësore nevojiten? Në përgjithësi pritet që aplikantët të kenë arritur nivelin B1 të aftësive të të folurit dhe të dëgjuarit dhe A1 në aftësinë të shkruarit të gjuhës së folur në kantonin e vendbanimit.
kjo duhet të vijë nga një listë e njohur e certifikatave të gjuhës. Megjithatë, kantonet mund edhe një numër i tyre kërkojnë në mënyrë specifike nivele më të larta gjuhësore me gojë dhe me shkrim në rast të një aplikimi të parashikuar për lecë sipas tyshër. Njoja e gjuhëve të tjera zyrtare zvicerane jashtë vendit të vendbanimit nuk merret parasysh. Si ndryshon procesi nga kantoni në kanton? Ekspertët që kontaktuam ranë dakord që shumica e kantoneve kanë procedura dhe kohë të ndryshme pritjeje për procesin e hershëm të lejes. Në kantonet si Gjeneva dhe Vaud, procedurat të tilla mund të zgjasin deri në një vit për shkak të vonesave administrative, thot Mosaz. Ndërko koha e përafërt e përpunimit për kantonet si Lucerni dhe Bazeli është rreth 3 muaj. Shumë prej këtyre autoriteteve kantonale mund të kërkoj një paraqitje personale në zyrë dhe jo thjesht një aplikim me post. Çfarë tjetër duhet të keni kujdes? Këshillat e tjera të përgjithshme që morëm ishin se boshllëqet e qëndrimit prej më shumë se 6 muajsh të kaluar jashtë Zvicrës do të ndikoni në kërkesën 5 vjeçare për leje mbë. Një student që mba një leje të përkoshme dhe të duhet gjithashtu të gjej punë dhe të transformoj këtë leje, këtë në një leje pune bë për të pak të 2 vjetë për para se të aplikoj për leje C. Dhe nëse një prind që ndronë në shtëpi për të kujdesur për fëmijet e tyre pa pumë, ata do të duhet të provojnë se gjendja e tyre financiare është e qëndrueshme për mes bashkëshortit që punon, si pas Mosaz. Si do qofë nuk ka një kriz kohore. Tysher thot se leja e hershmet se mund të aplikohet në çdo kohë, pasi të jetë përmbushur pragu 5 vjeçar. Në rast se leja refuzohet, autoritetet thjesht do të zgjasin lejen ekzistuese B, me kusht që këto kërkesa të plotësohen ende. Ruajtja e lejes C. Edhe pasi të keni siguruar një leje C, është e rëndësishme të dini se si ta mbani atë. Disa nga arsyet për refuzimin ose revokimin e një leje C mund të përfshi një hyrje në kriminalitet. Të dhënat për shkak të një veprimi të rënd penal, varësia nga mirëqenia sociale ose një historie të pruare e ekzekutimit të borxhit, sipas tyshër. Autoritetet gjithashtu kanë fuqin të revokojnë lejen e vendbanimit për ata që largohen nga Zvicra për më shumë se 6 muaj. Për ta luftuar këtë, është më mirë të aplikoni për një pezullim të përkohshëm herët. Kjo ju jep të drejtën të jetoni në një vend tjetër për 4 vjet, ndërkohë që mbani lejen në pritje.